Të ndëshojmë zbërthimin. Zbërthimi si veprim është anasjellta e mbledhjes, sepse në rastin e mbledhjes ne nga dy vektorë duam të përfitojmë një vektor shumë, ndërkohë që në rastin e zbërthimit nga një vektor shumë duam të përfitojmë dy vektor, që nëse i mbledhim përfitojmë vektorin e fjalë. Të ndëshojmë se si zbërthejmë vektorin. Kemi vektorin A që dimë se formon një kënd alfa me drejtimin horizontal. Dhe këtë do të zbërthejmë në dy komponente, në komponentin horizontal dhe në komponentin vertikal. Tani, për të ndërtuar dy vektorët, horizontal dhe vertikal, duhet heqim pingullet nga fundi i vektorit A. Si fillim drejt drejtimit horizontal, dhe më pas drejt drejtimit vertikal. Tani, komponenti horizontal që është nën AX, do të kishte fillimin në origjinën e boshtit dhe fundin në pikën ku bie pingulja. Pra ky ishte komponenti AX. Në kohë që komponenti AY do të kishte fillimin në fillimin e boshtit, në origjinë, dhe sa fundin aty ku bie pingulja. Pra ky është komponenti AY. Tani në rastin e dhe komponentin AX dhe komponentin AY, atë do të përfitonim vektorin A. Tani një lidhje me modulin e vektorit të dy vektorëve, shohim se si mund të jetë. Moduli i vektorit AX është i barabartë me kosinusin e këndit alfa, që është këndi që formohet ndërmjet vektorit dhe drejtimit horizontal, shumëzim për modulin e vektorit A. Në kohë që moduli i vektorit AY është i barabartë me, sinusin e këndit alfa, shumëzim për modulin e vektorit A. Pak shumëzim edhe modulet e këtyre komponenteve. Tani do të shohim edhe se si mund të përdorim zbërthimin e vektorëve për të zgjidhur ushtrime të ndryshme. Tani do të kemi dy vektorë, vektorin A dhe vektorin B, në është dhe moduli se cilë për tyre dhe këndi që ato formojnë me drejtimin horizontal. Dhe në kërkoj që të gjenë vektorin C, që është mbledhja e vektorit A me vektorin B, dhe këndin që formon ai me drejtimin horizontal, duke përdorur zbërthimin e vektor. Dhe në si fillim ta zbërthejmë vektorin e parë A në komponentet e ti horizontal dhe vertikal, gjithashtu edhe vektorin B në komponentet e ti horizontal dhe vertikal. Dhe në komponenti horizontal i vektorit A, dhe të ishte i barabartë me kosinusin e këndit 45 grad, shumëzim për modulin e vektorit A, që është 20, që ishte i barabartë me 0.7, që është greja kosinusit këndë 25 grad, shumëzim për 20, dhe që ishte i barabartë me 14 metrë. Pra komponenti horizontal i këti vektori është 14 metrë. Komponenti vertikal është të ashtu i barabartë me sinusin e këndë 25 grad, shumëzim për vlerën e modulit të vektorit që është 20, sinusi këndë 25 grad është 0.7, shumëzim për 20, është se ishe bërëvërt në 14 metrë. Pra edhe vlera e komponentit vertikal të këti vektori është bërëvërt në 14 metrë. Fërën të zbërthime dhe vektorin B, moduli i komponentin të X është bërëvërt në kosinusin e këndit 30 grad, shumëzim për vlerën e modulit të vektorit B që është 25, kosinus të këndit 30 grad dhe 0.86, shumësim për 25, është i barabart me 21.5 metrë. Të e ndëgjen dhe komponentin vertikal, BY është i barabart me sinusin të këndit 30 grad, shumësim për 25, është i barabart me 0.5, dhe bjera e sinusin, shumësim për 25, që është i barabart me 12.5 metrë. Pra dim vlerat e komponentit horizontal dhe vertikal për të dy vektorët A dhe B. Tani në mënyrë që të gjejmë vektorin C, dhe gjejmë komponentin horizontal të këtij vektori dhe më pas dhe komponentin vertikal. Tani komponenti horizontal të këtij vektori do të jetë i barabartë me komponentin horizontal të vektorit të parë plus komponentin horizontal të vektorit të dytë. Sepse ato do të kishin drejtime të njëjta. Pra, CX është e barabartë me AX plus BX është të barabartë me 14 plus 21.5, është të barabartë me 30
e 5x5 metri. Gjene c y, që është e barabart me a y plus b y, që është e barabart me 14 plus 12.5, ta është e barabart me 26.5 metri. Ta e dim plerën e dy komponentëve horizontale dhe vertikale të vektorit c, ta një të gjenë modulin e vektorit c. Për gjithë modulin e vektorit c, duhet të mbajmë një formulë, që në thotë se moduli i këti vektori është e barabart me rrënjën e vektorit cx në katror plus vektorit cy në katror. Tani kjo funksionon vetëm kur mbledhim komponentë horizontal dhe vertikal, pra duhet të formohet një kënd 90 gradë në rrëmit vektor. Në këtë rast formohet. Në qofë se do kryen një veprime, në qofë se në vendet cx do vendosim 35.5, në vendet cy do vendosim 26.5, këtë do dilte e barabart me 22.3 metrë. Pra kjo është vlera e modulit të vektorit C. Te në duhet gjendë e këndin alfa. Gjitha shumë të atë të mbajmë një formull, që thotë se tangenti i këti këndi alfa është të barabart me cy ypsilon për mbi cy x, pra është të barabart me komponentin vertikal për mbi komponentin horizontal, është të barabart me 26.5 për mbi 35.5, që në qëse kërë një veprime të dalë i barabart me 0.74. Pra vlera e tangentit të këndit alfa është e barabart me 0.74. Dhe në qëse përdojnë një makinë logaritëse, këndi alfa, nga kjo mund të mësëm se këndi alfa është e barabart me 39 gradë. Pra kjo dhe ishte vlera e këndit alfa. Këto janë dy formula shumë të rëndësishme, që mund të përdojmë sa e shkemi komponentë për mënë kënë 90 gradë një me tjetë. Të një ka që kemi në rastin e mbledjes, në rast se do të kryenim zbitje, atër komponenti cx dhe ishte e barabart me komponentin ax minus komponentin bx, sepse drejtimi do kalon të nanën tjetër, dhe redimisht bx do kështë e vlerë negative, a do kështëm ax minus bx, dhe cy y do ishte sërisht a y minus by y, do të gjenim vlera dhe do përdorim po të njëjtat atë ekuacione në mënyrë që të gjenim vlerën e vektorit C. Në rast se do të kryenim zbritjen. Pra është po e njëjta metodë. Pra ne nuk po e përsërisim. Tani kaq kemi ndjenjë me zbërthimin e vektorëve, prandaj shihemi në videon e ardhshëm.